Vendi i vërtet ku mund ta ndjeni ndikimin klimatik të Mezdeut, është rrethina e liçenit të Dojranit që ndodhet pikërisht në pjesën juglindore të Maqedonisë së Veri. Hapja kak jugu dhe lartësia e ullet mbi detare 128 metra bëjnë që temperaturat vjetore mesatare të ujit të arrijnë në rreth 15 apo 18 gradë. Ndërsa në verë, këto temperatura arrijnë deri në 27 gradë që ju bën të mendoni se jeni në ujrat e ndonjë liçeni tropikal. Do të shihni se një ambient i vërtet mesdhetar ndodhet në brigjet e liçenit të Dojranit. Liçeni i Dojranit është i pasur me florë dhe fauna autoktone. Ai numëron 10 lloje endemike si mekotel, sfungjer, krimba, insekte, peshq, mustak, belushka, ngjal, krap, rutilus, shpend, kormoran, patate egra, shatka dhe vazan. Peshkatarët vendas dhe të vetmit në botë, me mënyrën e tyre tradicionale, gjuajnë në peshq duke shfrytëzuar garde prej kallami, të quajtura mandra, ku ndodhen në ato vende ku rritet kallami dhe në vende ku peshqit largohen nga shpendet zhytës. Paraqitja e peshkimit në liçenin e Dojranit është pothuajse identike me banimin e njerëzve me afërsi të brigjeve të liçenit. Në bregun e liçenit të Dojranit, ndërtimi i vendbanimeve daton qysh prej periudhës antike. Ai është zhvilluar përgjatë pjesës perëndimore të bregut të liçenit, në të cilën ka qenë vendosur brezi me kallam, që ka ofruar mundësi për gjuajtjen e peshkut në mënyrë arkaike, me çka vërtetohet fakti që ndërtimi i vendbanimit ka qenë lidhur në mënyrë të destinuar me fondin sasinë e peshqeve. Liçeni i Dojranit është i njohur për mënyrën tradicionale të gjuajtjes së peshqive. Kjo gjuajtje bëhet me ndihmën e shpendëve në garde të bëra me kallam, tash të quajtura si mandra. Ky është një nga vendet e ralla në botë ku peshqit gjuajnë me ndihmën e zogjve. Dojranasit janë veçanërisht krenar për traditën e tyre të peshkimit. Mandra është hapësir ujore në afërsi të bregut, e cila nga të treja pjesët është e rrethuar me kallam. Përgatitjet për të gjuajtur peshq në mënyrë të vjetër tradicionale fillojnë në tetor dhe zgjasin deri në mars. Në tetor të dyja anët rrethohen me kallam, kurse ana drejt liçenit të Dojranit lihet e hapur. Kur kormoranët arrijnë në nëntor, për të kërkuar ushqim ata i afrohen gardit duke i tërhequr në atë pjesë edhe peshqit. Atëherë kur peshkatarët do të konstatojnë se ka sasi të mjaftueshme të peshqive, ata i rrethojnë edhe pjesën e tretë të mandrës nga liçeni i Dojranit. Ata i kapin shpendët në pjesën e quajtur pilikatnik, ku apresin krahët dhe i lishojnë në gardin prej të liçeni. Me ndihmën e kësaj teknike, ato nuk i lëshojnë që peshqit të dalin nga vendi i rrethuar, sepse shpendët me krahët e prera i llogarisin si argat. Me kalimin e kohës, gardi gjithnjë e më shumë ngushtohet dhe sa më shumë i afrohet bregut, krijohet një hapësirë e vogël e ashtu quajtur fole, nga ku edhe tërhiqen peshqit. E janë në Dojran për të parë shtëpizat e peshkimit të cilat i zbukurojnë ujrat e liçenit, kështu që do të keni ndjesinë se këtu koha ka ndaluar, duke ruajtur të gjithë veçantinë dhe bukurinë. E jani të peshkoni në Dojran dhe shikoni se si gjuhet peshku me ndihmën e shpendëve, e cila është një teknikë veçantë e peshkimit në botë. Krapi dhe mustaku i Dojranit paraqesin sfidë për të gjithë peshkatarët. Krapi autokton është sfidë për gjuetin në të gjitha teknikat bashkëkohore dhe gjuetarët e krapit në botë gjuajnë sasi deri në 35 kg. Krapi gjuhet edhe me zhytje në mënyrë bashkëkohore me peshkimin e krapit me grepa. Mund të gjuhen sasi të mëdha të mustakut me anë të karimove natyror dhe artificial. Gjuhen sasi të mëdha të perca fluvialitis me anë të karimove artificial dhe natyror. Liçeni i Dojranit paraqet një parajs për peshkatarët rekreativ të periudhës së dimrit, ku në një vend mund të shihen të mbledhur më shumë se 1000 peshkatar. Shoqërimi me peshkatarët rekreativ është i paharrueshëm dhe i ndërthurur me shumë histori të peshkimit, anekdota dhe teknika peshkimi për gjuajtje të peshkut të bardhë. Shumë fillestar kanë fituar aftësitë e para të tyre të peshkimit në këtë liçen. Meqë liçeni është shumë i pasur me peshë, është e pamundur që të mos gjuash në një. Nëse jeni duke kërkuar një vend për pushim dhe qetësi, në përçafimin e një ambienti mesdhetar, të rrethuar nga bukuritë të veçanta të rrethinës, atëherë Dojrani është vendi i duhur për ju. Kurse dhe peshku? Gjithashtu, as peshku i Dojranit, i përgatitur në mënyrën tradicionale të kuzhinës dojranase, nuk do t'ju lërë indiferent.